Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grand 19 në Lucerne, Zvicrë dhe japim sim online në Matematikë. Kem ditën e premte 30 prill 2021. Informat shtesë, në përshkrim e gjeni artikullin apo artikujt përkatëse, do të thotë artikujt në lidhje me variacion, të cilët nuk janë të përkthyer në gjuhën shqipe, është mirë me i përkthyer ato në gjuhën shqipe që të përmirësojmë sa më shumë fjalorin e matematikës në gjuhën shqipe. Detyra, variacioni pa përsëritje. Kemi nën elemente dhe një pozit. Nën elemente A, B, C, D, E, F, G, H, I. Dhe pyetja është sa konstelacione mund me nxe mese kemi vetëm një pozit. Hapër, Ebra. Vetëm një pozit. Në rastin e parë kemi vetëm A. Në rastin e dytë vetëm B. C. Nën shkronit, nën konstelacione, jo ma shumë. Dhe nëse marim formulin, po flasim për variacion, sepse kemi ma pak pozita se sa elemente, dhe pa përsëritje, sepse çdo element është unik, i veçantë, me pas për shumë dyer B, apo dyer E, apo dyer H, branda, në atë rast flasim për me përsëritje, por ne kemi pa përsëritje. Formula është n fakultet pjesëtu për n minus k fakultet. Dhe kjo është non fakultet pjesëtuar për non minus a sa pozita kemi vetëm një fakultet. Dhe kjo është non fakultet pjesëtu për 8 fakultet apo non fakultet apo non multiplikuar me 8 fakultet, pjesëtu për 8 fakultet. Ai largojm tiç. Dhe kjo rezulton në nën konstelacione. A rikujtim 8 fakultet është pjesëtu për 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kjo rezulton në 9.